Përshëndetje të dashur miq dhe mirëseerdh në emisionin Aventurat e Julit. Jam Juli dhe jemi në ditën e 21 të udhëtimit ton nga pika më jugore e Shqipërisë deri në pikën më veriore të Shqipërisë, nga Qapota deri në Vermosh. Po bëj këtë udhëtim çdo ditë, ditë për ditë në këmbë, nga jugu deri në veri dhe vetë se udhëtimit po bëj dhe një emision televiziv 7 herë në javë. Pra 7 emisione në javë, nga e hëna deri në të diel, tani që po e shikoni, çdo ditë e keni në të njëjtën orë siç e shikoni. Tani shikoni orën se u s'kam orë. Edhe për momentin jemi për momentin jemi në Berat, në qytetin e 1001. 1000 apo 1001? 1001. 1001 janë drejtare. Po. Po i ka numëruar njëri. I ka numëruar Berdia. Ëh, po do i numëroj dheu. Fillojmë. Se tani ky emision ka vetëm të vërteta. 1 2 3 4 1001 dritare 5 6 7 1001 dritare do thot, imagjino një shtëpi e thjesht, një kaçe, mund të ketë 1001 dritare. Sa? 1001 dritare. 1 mbi 1. 1 mbi 1 do të shikoj, por kaça të kosh 1001 dritare. Jo 1000. Ja 1 mbi 1. 1 mbi 1, do të thotë që të marrosh shtëpi e parë. Dore dita, dikte, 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 nuk thua një mi e një. A shkoptuar gabim, thua një mbi, unë jam su sretë e si. Edhe, kush e ka thënë? Këtë e ka thënë ka darej për të panë në 67, 68. E ka shkruar apo e ka thënë me gojë edhe është misinterpretuar? A i e ka thënë, sepse edhe në Berat, ishën fëmi, atë edhe, kaldre me shprishu, të adhe, po po të fëtë shtu e shdore fëmi, në dhe dhe klasave të pejista dhe të klasë të të. Edhe pleqë që ka u dhishtë, unë e kam rritur, po kam punuar, sepse kemi një makinë. Dhe, a i ka thënë, është, ka qenë në një antologi, një poem për Beratin që ishte me një libër. Zanate, kur gëzat e kam përdashu shumë, nga zemër e uroj shumë kësese në punë. Zanate në gurgëdhënësit e kam përdashu shumë, nga zemër e uroj shumë kësese në punë. Ajo ishte një 6-7 faqe që në këmbashim në 30 strofa. Një më shtu kur tëra. Nuk i kemi. Dhe më thënë i thënë një mbi një. Një mbi një. Se atje është në anglisht. 1001 është, dhe një mbi një. Jo, jo, jo. Një mbi një. Mirë pafshin, faleminderit që më dëgjove. Faleminderit juve. Pra, e morëm korrigjimin nga mësuesja e letërsisë që na tha, nuk është 1001 dritare, se 1001 dritare i thon, sa i thon? I thon 1.5 dritare, pra 2 dritare atje ku hyn hyrja dalja, 1 dritare ka banja, 1 dritare ka aneksi, kuzhina, edhe 1 dritare e ka dhomë me gjumit, 5 dritare, 200 shtëpi, 1000 dritare. Kështu që është të thjesht të kesh në një vend 1000 dritare, por aq kosa ke 500 shtëpi. Kjo mësu si elektrisit në tha që nuk është 1001, është 1 mbi 1. Edhe e ka thënë Ismail Kadareja, po mbas e ka thënë me qik dialekt jugu, edhe ka thënë 1001. Edhe duke si 1001, jo e gjitha bashkë. Na korrigjoja jo mësusja atje se ndryshe, do kishim jetuar në ignorancë të plot dhe do thoshim 1001. Passwordin atje poshtë, e kishin 1001 Windows, do me thënë dritare. Si të gjofës, ne vendosëm. Si t'ja thomi këshu, si t'ja thomi ashtu, një loj është për ne. Një, dit ka, djel ka. S'na prishet kafeja, si i thonë asaj.